Flutura kineze ose njohur ndryshe si flutura e bushit është duke dëmtuar pyjet në shumë shatra të librazhdit. Në Shqipëri është faqur vitet e fundit, por këtë vit ajo ka pushtuar vendin, sidomos në zonën e librazhdit, duke shkaktuar dëme të mëdha në pyje. Banorët e fshatrave të prekur thonë se flutura ka dëmtuar edhe prodhimet sezonale si qershit apo manat. Ata kërkojnë që të merren masa më njëherë në mënyrë që dëmtimet në bujqësi të mos jenë më të mëdha edhe për kulturat e tjera. Është shqetësim në fakt. Po të ishin marrë masat, a qeveria kush e ka këta për një spërkatje, diçka, do ishte mirë. Ja ta shi para 2 mujsh, na u shpifi flutre barë. Po është shumë e damshme, si për perimet e qa kemi në fshatit tu, është e damshme. Edhe për institucionet, jo flutur është këthyre në një shqetsim serios të cilin nuk mund të menagjojnë me fondet e tyre, nda i kërkojnë ministrit që të ndërhyjë dhe të marë masa. Ne jemi në kontakt me Ministrinë e Bujqësisë dhe me drejtorinë e zonave të mbrojtura, pra Agjencinë Kombëtare e Zonave të Mbrojtura, për të marrë, domethënë, disa masa paraprake për ta sulmuar ose për ta luftuar këtë dëmtues të pyjeve. Edhe për specialistët e bujqësisë, agresiviteti i kësaj flutre është shumë problematik dhe ndërhyrja shumë e nevojshme, dhe pse tashmë është shumë vonë për ta luftuar. Kjo është faqe që ndjeshme. Vitin ka duar, e mëllit qitin për prill, më kohën muajnë prill doli prapë, pasaj. Edhe së përstatë dhe të ashe bimës bushit, me fjeli bimën e eka. Ka bërë dëmë? A te ka shdukur, bushin e ka shdukur, si bimë, komplet. Ka kapë të pjesën të gjinës, një hakës. Edhe ka arritur dherin, po thush, me i ashtu 600 metra, me një vendet. Kjo flutur shkakton tharin e plot të bushit pasi ka aftësi të bëjmë mbi 300 vezë ose larva. Ajo ka aftësi të fluturoj diri në 15 km dhe ka një shumim tepër agresiv, ndërsa trupin e ka më të fuqishëm në krahasim e çdo flutur tjetër.